Luiz Eilish mund rritin dhe publikon video në epike në spital para lindjes, se vajzës të ti, Luna Marie, janë disa nga momentet fani të kapura gjatë momentit kur Luizit e Kjara kanë shkuar në spital dhe kanë qëtë momentet e fundit të shtetëzënisë të Kjara Titos dhe ardhje në jetë Luna Marie. Pa diskutim të janë momentet të cilat janë të paharueshme dhe ato kanë dashur që këtë video ta publikojnë edhe për fanset e tyre pa filtra, ashtu si vërtet kanë ndodhur. Të gjithë kanë pëlqyer dhe kanë falendëruar Luizin për këtë emocione të vërteta që ka ai ka dhuruar për fanset e tij.